Prof.dr. Vuksan Kalaj u lind në fshatin Pikal në Grut. Rrjedh nga një familje fshatare, por me ide përparimtare, si rrallë kush në atë kohë. Nga varfria ekstreme që mbizotronte në vitet e 40-ta, ato kishin para vetës një mision të shkollonin fëmijët e tyre. Babai Leka, edhe pse pa një pajisje shkollore, i dha vetes një detyrë të shkolloj fëmijët e tij. Ishin një grumbull fëmijë, si rëndom që kishin familje shqiptare në atë kohë. 4 djemë dhe 3 vajza. Djemët të gjithë i shkolloj me një sakrificë të madhe, në vuajtje të mëdha, por shkollimin e tyre e kishte në rend të parë, edhe pse në këtë aspekt babai i Vuksanit ishte përparimtar, e kishte të vështirë të thente rregullat në malësi, të shkollonte vajzat. Kështu edhe ndodhi. Vajzat detyrimisht kryen shkollën fillore 4 vjeçare. Pastaj rrinin në shtëpi, martoheshin në moshë shumë të re. Kështu vazhdoi disa vite, deri kur filluan një nga një të shkolloheshin edhe femrat. Miqtë të dashur të emisionit Portreti, përshëndetje, mirë se takohemi në një emision tjetër, me një tjetër protagonist, me një tjetër histori, me një tjetër rrëfim. Sot jemi këtu në restorantin Kalaj me një person të veçantë, me një ftyrë eminente të kombit shqiptar, i cili ka kontribuar shumë për arsimin shqip në Maltëzi, por edhe gjetju. Bëhet fjalë për Prof.dr. Vuksan Kalaj, i cili na vjen nga komuna e Tuzit. Përndryshe është profesor i kimisë organike i pari të themi në Malsi. Më tepër do të na flas vetë protagonisti, të cilin e falenderojmë që ka nda kohë, ka nda pra është bërë pjesë e këtij emisioni. Përshëndetje profesor. Mirë se ju gjeta, faleminderit në thirrje. Kënaqësi kam që jam me ju. Faleminderit. Neve me pika shkurta sot, teleshikuesve tanë, do ju prezentojmë biografinë e jetës tuaj, me qenë se ky është edhe fokusi i emisionit. Por sigurisht që gjatë periudhës jetësore tuaj, do t'i shënojmë disa ngjarje, disa të cilat vërtet kanë lanë mbresa tek ju dhe janë disa fakte të cilat duhet të shënohen, duhet të mbesin bresave të ri. Fillimisht të shohin teleshikuesit tanë, kush është profesor doktor Vuksan Kalaj, ku ka lind, kush janë prindërit, cila është ajo biografia e fëmijërisë tuaj? Unë kam lind në vitin 1942, në Nord, në fshatin Pikal. Aja është në Grud, rrëdza e Suks, një fshat malor, prej prindvet Leke dhe Pashk. Nana Pashk, baba Leke. Shkollën fillore, 4 klase kam kryen Priften. Është një fshat në rast të Suks, ku jem bashkuar gjithë nxënësit në një vend. Pas që e kam kryer klasën e 4, jam në klasën e 5, që si 8 vjeçare e kam kryer në Tus. Për çdo ditë jam regjistruar në 53-ën, 53-ën, 54-ën. 53-ën, 54-ën jam regjistruar në Tus në vitin e parë, dhe për çdo ditë kam udhëtuar prej Pikalit në Tus. Parafërsisht 10 kilometra, 9 kilometra një drejtim, a 9 kilometra në drejtimin tjetër ose 10. Ka me thënë gjithsej 20 kilometra në ditë. Kjo është një histori në vete. Sot duket absurde që një fëmijë në shkollë fillore të marrë çantën, pa veshbathje të duhur,
për borë, për diell, të udhtoj 10 kilometra në një rrugë, 10 kilometra në rrugën tjetër. Si ka qenë ai rrugtim? Mbani mend ndonjë, të themi, situatë kur keni qenë shumë të lagur, kur ju ka xanë nata, kur keni pas ndoshta një frikë? Gjatë kohës timnit, ne na duajmë unis nata. I pritshim punëtorët që udhtoshin më shkuan punë për mu më shkua me ta, deri qilte drita. Kur binte shenjë, na gjithmonë ishim të lagur, kam gjithmonë kishim të lagur. As kishim çadër, as kishim. Kur shkoshim në 8 ora fillon të mësimi, kur shkoshim disa arsimtar, na çoshin bus koftorit. Unë ze, me uter, një prej tyre të ka qenë Milan Perk. Indjeri, që me thani vetmi, që a interesua. Për arsye se laj, qëtunet e djela delte një fshat, sigurisht, i kishte në malet, me dalë, i kishte 20 km. Delte qëtunet e djela në pramë, në tanën, ullë, e qëtë. Dhe me thani ka di, se qëka dhe me thani ajo ultim, edhe ajo. Unë, edhe unë shpesher, kemë shua. Kohët janë kënë shumë shpira. Ju keni lind pikërisht në kohën e luftës së dytë botërore. Ishin ato vitet, të themi, ekstreme të varfërisë, kur nuk ishte varfëri veç një familje, por kjo ishte një varfëri e përgjithshme, një luftë për kafshat të kohës. Ishin 7 fëmijë. Na ishim 7 fëmijë. Na ishim një familje të mesatare. As më të pasur, as më të doptit, kishte edhe masu. Por kryesisht tonë ishin vobekt. Kur kush nuk ishte i pasun, si me thanë, për na ishim mesatarisht. Ishim 7 fëmijë, e kishim gjyshin në të kohë, babën, dhe me thanë ishim, nana në ka vdek në të 45. Unë se kom njoftë nana. Kalaj ka një biografi shumë interesante, por edhe shumë të dhimbshme. Ai nuk arriti të njohë nënën e tij. Kishte vetëm 2 vjeç, kur nëna tij preket nga tifoja, një sëmundje infektive, që kaloi në epidemi dhe muar shumë jetë të njerëzve. Kalaj shpjegon edhe se si u infektua nëna tij nga kjo sëmundje vdekje pruarse. Ai shprehet se disa të cilët janë shëruar nga tifoja, kanë mbetur me pasoja të mëdha në shëndet. E kem pas gjyshen, e cilën e ka zëmësuar nane. Nuk e kem një atë munges. Baba s'është martua, me gjithë se ka qenë 14 vjeç. Baba nuk është martua. S'ka da me bërzje. Cilë moshu ka vdek nana? Sa vjeçe ka qenë? Nana ka vdek. Kur ka vdek? Ta është 18, 28 vjeç. 28 vjeçe, nga sëmundja, qëfar? Tifa. Po, në kotë, 45. Të ndalimi të tifa, se ka qenë një të themi... Po, ka qenë tosk, partizant, ke Shqipnijet, që i kanë ardhë, ke Shqipërijet, që i kanë ardhë. Edhe janë zhgërku në këtë olimpika dhe prifte në randë sukës. Për me vazhdua në drejtim Berlinit, thoshë. Ashtu më ka thonë baba. Shtu që në shpi tanë ishin edhe ka 10 vetë. Edhe nana jonë, me gjyshin ka të aty, na kem pa ik një katun tjetër. Edhe nana u ka gatua buk 6-7 vetëve, edhe ajo s'mu prej tifit. Jo vetëm po prej tifit edhe vdiq. Po kanë dek edhe tjerën katun. Do të tatë u shëndru në epidemi? Epidemi u shëndrua a i vend. Edhe kanë dek disa, edhe ata që i kanë pështua, kanë shpetua prej asaj gjanë, kanë pasun pasoja psiqike. Pasoja psiqike kryesisht. Pasoja psiqike kanë pas. Kështu që e kemë pa gjyshen në tjana e ka zavendësua sa si do këndo nane.
Në mësujmet e zemënësua sigurisht kur kush, por ajo ka qenë një gjyshe shumë e mirë. Kështu që jem rrit, pa si me thasit bobekt. Shkollën 8 vjeçare e vijoi në Tuzë, ku çdo ditë udhëtonte nga 20 kilometra në 2 drejtime. Përveç udhëtimit të vështirë, ballafaqoheshin me kushte shumë të vështira ekonomike, pa veshmbathje të përshtatshme, këpucë të qepura nga lëkura lopës, pa çadër, në shi e në temperatura të larta, por shpesh edhe me bark të thatë. Kalaj rrëfen se shpesh kanë pas edhe mungesë të bukës. Të gjitha këto vuajtje dhe sakrifica nuk e lodhën të riun të vijon të shkollën, vetëm për të dalë nga rësira që kishte kapluar vendin. Ka bukua buke, sigurisht. Ushqimi tjetër, sidomos kur ka kohë e pranverës, kur gjanë nuk ka pas, kur farë ushqimit nuk ka pas. Sa janë përdor barishtet? Barishtet janë përdor, pa i s'ka pas as barishte. Ishte problem edhe për Problem edhe barishtet? për barishte. Po, problem. Nuk ka pas, është kënë si farë, ne i kemë thënë pjeta. Ka qenë si farë spanaqit. E thonë spanaqit. Po? Spanaqit që blitva. Por, ka dalë kështu. Po. Kujtohet mirë disa njerëz shkoshin pranë shkollet, afër nevojtore që arrit e merrshin e vlerëshin për me që shpinë me orë. Ja ta kanë qenë më të bobekë se na. Kështu që kohët janë ka shumë shtyre. A keni bak kështu shkëmbim të mallit, të themi, ai që ka pas misrin, ka pas... Jo, atë mund, po, ke me të pa mirë, ka shkua me e marrë një tenxhere, ato me a këthy e nesër, jeso këmbime shtjera, nuk ka pas. S'ka pas vetë malorë. E dim që në atë kohë nuk kanë ekzistuar, të themi, edhe dyqanet të këpucëve. Ja. Po, si u gjeqis? Çfarë qepshin nga thesin, nga goma, si? Po, pikush i ka më mbujtojnë mirë prej lëkures lopës. I kanë godit si këpucë. Po, kur bin të shi, ato bashin si letër. Kur të ershin, ato bashin shumë të forta me t'i vra kamët. Masa nejna në tus, u qelë kjo punishta e opangëve, edhe aty i bleshin. Ato opangët. Qara bleshit normal. Dhe në vend të qadrës struga? Në vend të qadrës, ose një thes prej 10, punome me e vunë si kështu. Shumë zorë ka qenë. Kohën atë shumë shtira. Shumë shtira. Po njerëzit kanë bijetua. Kanë pa vullnet për shkollim. Kësëm prej babësim për shumë. 2 vëllezërit e tij kishin përfunduar mësuesin në Prishtinë. Pas përfundimit të shkollës 8 vjeçare, regjistron shkollën e mesme të bujqësisë në Tivar, me rekomandim të drejtorisë së shkollave. Ky drejtim ishte kusht për të fituar bursën, sepse kishte mungesë të këtij kuadri. Nuk e dinte pothuajse asnjë fjalë në gjuhën serbo-kroate. Kishte shumë vështirësi në komunikim. Çdo leksion e mësonte përmendsh, por që nuk ja dinte kuptimin. Të gjitha këto ndikuan që të humb një vit. I pari mësues që ka krye normalin ka qenë vlavan. 4 vjetë që ka, 5 vjetë, 4 vjetë a kena të që ka krye. Ma vonë ban 5 vjetë, po 4 vjetë që ka krye. Kanë krye me kursa. Kanë egzistua kurse, që këta mësuesa që i përmena unë, e kanë krye ka 2 muaj, shkoshin Gjakov,
edhe kanë kryer klasën 2 muaj edhe kanë kryer klasën e kështu se ka qenë nevoja në atë kohë. Kështu që i pari mësues, ajo gjenerata që ka dalë kanë vllau. Baba i niks. Po. Masanena. Vërzat si kanë qenë në shkolla. Në atë kohë jo. Në atë kohë si kanë qenë në shkollë, as janë interesuar për atë punë, vetëm ka puna me i martua. Po mirë, si nxënës i shkollës fillore, ju shkut nga Pikala në Pikal, ka pas ndonjë vajzë atëherë në shkollë? Në Pikal ka pas vajzën në fillore. Fillore. Po në Tus jo. Tus jo. Në shkollë Asnjë. Jo, sa ato ishin vajza të rritu në atërna. Si qoshin. Për arsye se ai mendim, ai kuptimi. Po të kuptimi në atë kohë ishte? Në asaj kohë ishte mos me qua. Për shkak baba im me tepër më shumë, po ka qenë Demokrat. Demokrat, por për varza ja. Ka pas paragjykime. Paragjykime. Vajzat të është vajzë dhe duhet në shkollë. Po në cilë moshë u martoshin vajzat më tepër? Ka pas martesa të hershme? Martesa, për shembull, njëna motër që ka dek është martua, si ka pas 17 vjeç, 18 vjeç. Vajza që i ka kaluar 19, 20, kur a ba ajo, do më thonë se merr kush, se lyp kush. Që është nuk e koha në. Do më thonë, prej 17, 18 që aty në martua, ndej 19 maksimum. E meshkujt? E mashkujt, varet. Varet. Ata ka shkuar dhe 25, 26, 27. Mirë. Dikush edhe i ri. Kjo është, si themi një fillim, i hyrjes në emision, një bisedë shumë interesante. Disa fakte që sigurisht të rinjve do i shërbejnë dhe të shohin se sa ka qenë jetë vështirë, por vullneti, dëshira për të shkolluar, ka dominuar dhe i ka thyr të gjitha barierat ekzistuese. Por edhe këta, shumë numër i kufizuar i nxënësave të ka qenë. Vetëm një klasë, jem kënë klasë në Tus, në 5 në fillore. Do me thanu, prej tanë trojeve të malësis, vetëm një klasë shqipë ka qenë. Do me thanu, nuk i kanë qua shkollë. Prej fshatit të janë kënë vetëm 2 vetë, unë edhe njani. Edhe do të thotë ju keni pas fat që ju kanë mundësu. Prej hotit 4-5 vetë janë kanë. Kështu që vetëm një klasë në krejtë malësi. A kanë në shkollën të tësë. Dhe më thënë asë print si janë interesua. Aty e përfundoni shkollën e fillore 8 vjeçare. Pastaj, pse regjistroheni në Tivar, shkollën bujqësore? Pikrisht. Për arsye se më intereson të babë, se intereson të bursi, se s'kishim mundësi për më so, normale një kanë la burset. Por, i kishim thënë babësin, që normale both është, por në nevojitet në shkën bujqësore. E krye bujqësi, se i nevojitet këti i vetit. Zhvillimi në bujqësis edhe në shkën bujqësi, aty ja japim bursi. Edhe mua, mu deshti me shkua. Po mirë ju nga ky fshat Pikal, zotroshi me gjuhën serbokrate? Ja, asë një fjallë. Asë që kom një kur, ka flasin sërbisht, serbokrate. Dhe si u gjinde në rrethin në Tivar? Pak interesant do t'jetë kjo pjesë. Po gjeta. Njëherë kur rrëdha në Tus, më tha njani, i koj shia aty arsimtari, hajtë në filja në shpi, edhe lype shkrepës, për me lezë zjarë në nishtë. Edhe thuaj Dobroveqë, Shqibic. E Shqibic e disha se i pisha duhanin ka pak pshehaza. Edhe unë gjithë rrugës, ty e shkuata, si se sa këty e me kaluar të rruga, të bulevar. Gjithë kosë, ma tha Dobroveqë, kur shkova aty, u thash Dobro jutra. Ja që kom ditë sërbisht. Kur gjanë që kom ditë. E në Tivar, kur kom shkua nuk kom ditë sërbisht.
se kam kuptua mësimin vetëm për meç. Kam mësua, edhe për meç në kanë mësua. Me mësua për meçën në tus. Sa kishin mirë kuptim profesorat, mësuesit për juve, me qenë se vishin nga Tuzi, nuk zotroshi, u mundoshin pak, kishin sy pak. I herë në tus, Po, na i nepshin do vjersha, ishin 5-6, Marko Kraljević, Beg Konstantina, Hasan Agenica, ishin shumë të mla. Edhe kur nuk mund që mi mësua. Si kuptosh, as mund që mi mësua për meqër. Edhe arsimtari në thotë, vi Kaljević, nikat nishta neqë të znati. Ishte nulla. Dhe me thanë që a ishte motivi. Motiv. Që ju jepte. Motivi që në jepte. E në t'i varë, në vjetimi e parë, në sosha, sa musha. Rishin konvikta privat? Në konvikt. Aty e kishim nalt konvikte. Kishin do një shqiptar tjetër në... Po, kanë qenun prej këti ventit. Prej ventit sim jo kërkush. Nga Uqini kishte? Nga Uqini kishte. Kush ishte nga Uqini, mani men? Po, i mani men. Ka qenë Duri Rusul Begoviqit, ku prej Uqinit. Ka qenë Omer Qobaj, Esat Kurtoviqi, Osman Demiroviqi, Zefmir Dita, Maliq Qapriqi, edhe prej krajt o kanë njani. S'po më kujtohet. S'ka lidhje. Çfarë është karakteristike e kësaj periudhe? Ju këtu ngelni në klasë, hupni vitin. E huma vjetin e parë, prej historiet e prej geografiet, të një arsimtar, i cili në fund, po ju të regoj se mire di, më pyeti prej geografiet, pruga e kurulla transasiatike, prej Moskve dhe Vladivostok, stacionet mi atë regua. Po, e nuk dita, më tha, rrini, më vune dysh. Po, a kishim su ju aty? Kishim su sigurisht ishi pregadit, diçka dishi? Po, dishim diçka, por prej herë të sot. Por nuk disha sërbisht, me thëmë vërtet. Imsoshi për meq? Imsosha për meq. Edhe, po mirë, një rast me bëri përshtypje, kur baba juj vjen në kontrol. Të kontrolloj notat. Aja ka në tus. Antus ka qenë? Antus ka qenë në klasë 7 fillore. Vjen baba me mi kontrollua notit para marimit vjetë shkollor. Edhe kujdestare kisha Zef Kalaj, një kushrin prej fshatrit aty, edhe ja tregon, edhe kisha 2 notat dopta. Thot, mi avu edhe 3. Dop, për me janë në klasë, që të mësoj ma mirë. Këto kërkon vetë prindi? Vetë prindi kërkon, vetë prindi. Edhe me të klasë edhe përsëri më detyroj baba plap me ardhë. Në shkollë, malë. Por, aj menonte që i me metu në klasë, unë kome mësua ma mirë. Edhe kome ditë ma mirë. E nështë aja është. Do të më primare kishte që ju të përparoni, sepse gjithat mundim. Qashtu. Qfar mund të konkludojmë nga jo sot, me qenë se ju jeni... Sot është e kundërta, sot kërcnohen arsimtarët në qoftë se nuk e janë djalin si janë në të kaluese. Ka pa raste në tus, në gjimnas. Ka pa raste me ju kërcnohen. Me zorë me ja marrë notë me shtu. Fëmija. Po atëna ka qenë një... Tjetër sistem, tjetër edukat. Tjetër edukat, një mirë njohje, një arsimtari janë kanë zoti, baba i ka thënë rahe, në fëmin, rahe lirisht. Dhe fëmija ndoshta s'ka guzua dhe mua në kunë shpi? Ja, as me tregua.
as me tregua. Se ndoshta ka fituar ndonjë. Tash, e ndërprej tha njani, Po, mu tha, i mësuesi, i farë që është tana, jam keni shmakt, kam shkruar shmakt, për çdo ditë më ka arra për me shkruar me djaltën. E sot nuk di, tha, as me djaltën, as me të majtë, gati. Do me thënë, presion fizik, edhe baba ta i thonë të rahe, që të mësohë. Do me thënë, sa interesua prindi për ata, vetëm me mësua. qëllimi ka qenë. Qëllimi ka qenë me mësua. Qysh e si, sa është me rëndësi. E në t'i varë, ta i zdisha serbisht edhe qeshin shokët me mua. Në vite, në kotë sodit e kishte lëshua gjithë i cili. Kotë sodit gjithë i cili e kishte lëshua, se kishte atë tortur psiqike të nxansave, nuk e ki durua. Po, mua ma dash me durua. Do të thotë kishte edhe nga nxansat. Po, nga nxansat. Përqeshje. Përqeshje që serbisht s'po din e jeshtë. Pas përfundimit të shkollës së mesme, regjistroi fakultetin e kimisë në Prishtinë, të cilin e kreu në afat. 2 vitet e para i përfundoi në Prishtinë, ndërsa 2 vite tjera në Beograd. Kalaj kishte bursën dhe gjatë kësaj periudhe nuk pati vështirësi ekonomike. Menjëherë pas përfundimit të fakultetit, zgjedhet asistent në fakultet, ku punoi deri në pension në vitin 2007, por ju dha mundësia të vazhdonte punën me honorar deri në vitin 2012. E kreva Shkollën e mesme. shkollën e mesme, jo shkëlqyeshin shumë mirë. Atëna shumë mirë çdo vjet e kam kryer. Shkon që një shkëlqyeshin, po jam kanë nxënës shumë i mirë. Vetëm po ju them edhe këta. Tivari më ka ba një shprehje i punët, jashtëzakonisht, edhe më ka ba me menua, jo me mësua përmeç. Ka qenë një profesor, i farë Sava Lazarević, i cili ka qenë shumë i vështirë, na pyette, sa e qyshim gojnë, na thote, pse ashtu, qysh ashtu, m'ja spjegua psehin e qyshin. Edhe jota, si harroj kur për të mirë. Se kur këm ardhë atë në fakultet, atëna e këm qmua qatë profesor shumë. Edhe kur isha në 14 vjetorit, e ceka qatë gjanë. Se nuk në ka dhe me mësua përmeç, e në fakultet përmeç së mëhet më mësua. Gjithë i cilin zonë... Do të thotë ki pas një bas të fortë. Bas të fortë për me menua. Për me menua. Sidomos këto shkencat natyrore, pa menua nuk ke gjanë. Pa shtrua vetit pyetje pse kështu e qysh ashtu. Qatë metodë e kom përdor unë gjithë kohës kur kom pyet në fakultet. Edhe në studentat kanë thënë shumë kollaj e kishim la provimin, mos me na pyet pse, qysh, si. Pse, qysh, si, ne hjek të qata. Unë, tua hjekësha. Vetëm për shkak të ati profesorit në shkollë të mesme që më ka mësua që ashtu, edhe i kisha preferua gjithë cilit arsimtar me i vu jato pyetje për me e ban zansin me kuptua e jo me mësua përmeç. Se përmeç nuk dhe kur. Në Beograd, kur kam qenë gjithë i cilin zanë që ka krye me mua, nuk ka krye kur që janë këtë shkelqyeshëm, nuk ka krye kur që janë. Që i kom takua vetë në Beograd. Pse? Kanë mësua përmeç. Është perioda tjetër. Fillon një etap tjetër e juaja. Do thotë nga Malësia shkojnë regjistrojnë fakultet. Fakultet në Prishtinë, ku kryeni 2 vite në Prishtinë, 2 vite në Beograd. Vitin e dytë, kur e kreva vitin e parë, konkurova për bursën në Obiliqa dhe më lanë bursin. Fakultetin e kimisë, apo? Fakultetin e kimisë më lanë bursin për me punua të lanë. Kur e kreva vitin e parë. Edhe bursi ishte shumë i mirë. Shumë i mirë ishte. Mas 2 vjetëve që e kreva aty, në qershori lashtë që të apropimet, edhe shkova në Beograd. O registrova vjetin e tretë në Beograd, masa mejna, kur e kreva, kom marrë në shkollë të mesme, 1 vjetë kom punuar në shkollë të mesme në Ferizaj, masa ne në verë kom marrë në Obiliq,
Masanej, Si laboratorista, po, në në Bilic. laborator për punimin e ujit. Për punimin e ujit, për termoelektrana. Analizat kimike. Ashim, masanejna dervishozhaja, më thirin për në arë në fakultet, edhe jemi thëmë unë jam bursist, duhet me krye obligimin, e kryem thot ata, atë bursën atë obligim që e kini ju na e kryem li, por ti me arë këtu. Me të parin të torë këm shuan fakultet, ka qenë dekan i fakultetit në atë kohë. Edhe me njëherë, pas aty, mas 2 muajve të janë zgjellë asistent. Ju keni studiuar 2 vite në Beograd. Cilat janë mbresat, kujtimet, çfarë përshtypjesh ju ka lanë kjo periudhë, kjo etapë e jetës? Etapë e jetës shumë, diçka shumë mirë. Në bursin e kisha të mirë, kur farë problemet materiale nuk kisha atërna, edhe kam qenë student i mirë. Ne kam kryen në falë, sa këtu me mëtë në satare të lartë që më ka mundësua, në Beograd më registrua në shkallë 3, se në postdiplomike. Për arsye se me notë... Po, ju titullën e keni profesor, doktor? Profesor i rregullt. Profesor në universitetit i rregullt. Se në Beograd në atë kohë, kur që ka pa notën 9-8, nuk ka mujtë më registrua shkallë 3. Ishin rregulla kriteriume? Kriteriumet kanë qenë. Unë kisha notën 8/5 dhe u registrova me njëherë. U punësova këtu, në fakultet edhe u registrova pas aty në shkallë 3. Këtu punësoheni me 1 tetor 1968 në fakultetin filozofik. Filozofik, dega e kimisë. Në Prishtinë? Dega e kimisë. E me 71 është bërë fakulteti i shkencave të natyrës. Atje keni punu deri në vitin 2007, apo? Deri në vitin 2007 që jam pensionua. Kam vazhdua punën deri në vitin edhe 5 vjet, në më thënë deri në vitin 2012. 2012, kur i kam bosh 70 vjet, aty në ndërprej punët gjillmet. Si profesor, keni qeni ashpër? Si keni pas raportet me student? Jo, raportet me studenta i kam pas shumë mira. Po të regoj për çfarë arsyet. Ja që ka mësua, s'ka mujt me provim. Gjithë ka me ma pa ban, hakun nuk ja ka marrë kërkuj. Shamu, po të regoj një Esmet Hashani, ishte student. Edhe në orë qeshi. Edhe unë, del jashtë, e qita jashtë, se s'kishte në atë ko studentat nuk qeqin jashtë. Unë i thaqë, ose ti jashtë, ose unë po shkoj. Me qeshë këtu nuk ka, unë jam serios, nuk duha. Edhe i duhet jashtë, edhe sa unë do të alëshoj kiste, sa shokët unë do të alëshoj fakultetin, se kur ma nuk unë i me këtë provim. Do të shkojnë shkollët në pedagogjike. I ato na i kishin të shokët, jo, më shko, a i vjen në qershor edhe i merë do të natë. Është befasua. Do me thonë që ja kom marrë ku i hakun, por edhe kom ditë me i rëzuala 8 herë dhe 10 herë, deri sa të mësoj. Pse? I kom pyet pse, si, qysh. E thoshin studentat, mos na pyete si, qysh, e si, e pse, na shumë lete kishim la provimin. Po kur na pyet pse, sa e folim një fjali, e pse ashtu, e qysh ashtu, s'jaroma. Edhe na thot krejt humi. Dhe me thanën, ishte njani që i kisha arzuat 8 herë, edhe prej tetove. Edhe tjetëri ishte shok prej tetove, a i kishte lënë qershor. Edhe këj i thanë për para që e prigaditëshin provimin, i kishte thanën që ta i s'munet më krye provimin. Po mori këtë ta munet më krye, po ti mos e mëso përmeq. Por shumë prej atyne që i kom rëzuat 8 herë pas aty janë këmirë njës. Që ajë prej tetovet,
Unë më ka takuan të tovë, më ka thirrë në darkë. E ka pa njerëz që kanë insistua dikush për me i dimua, e më ja falë kur asë mirë dit asë më kalta. Ka dhe këtu prej Vuksanit. Ka dhe këtu prej Vuksanit, s'dojmë e përmeten. Mirë. Do më thënë kom qenë korrekt edhe... Keni pas ndonjëherë pak të themi më shirë, ta quaj kështu, për studentat të cilë kanë ardhur nga malësia, nga ullëshimi? Gjithë, për gjithë. I kom trajtua pak me një sy tjetër. Më thënë të vërtetë. Për gjithë cilë. Tahir Gjergj Bitriqi, Arbnori, vllau i Alis, për i krajet. A ishte ushtarë dhe pranova si asistent, ka qenë shumë i mirë, si student. Po dhe Dulja Slani, që është drejtor tash këtu, a i ka qenë betaje gjenerat. Po unë mund shalla, ta me prëndo se isha shefe, më shkote mua fjalla. Edhe, më thotë, fu bre, thot ti tonë prej Malizi, po na i futë tash. Atë na e hje ka Dullin që më lenti shumë. Atë i kom pasan gruas, me e propozua drejtor këtu, edhe e kanë pa marrë drejtor këtu. Sa prej ministrijet, drejtor. Shtu që ka pas. Profesor Kalaj, nga hapja e fakultetit të mësuesisë në gjuhën shqipe, punon si profesor pranë fakultetit në fjalë. Si honorar, kuptohet, e maj landën. Këtu jeni nga fillimi? Këtu jam Nga hapja? Prej hapjes të fakultetit, ende jam që aty, edhe si mjetë jam që aty më kanë thënë. Po regjistrohen sa është numri nxënësave? 15, 14, si mjetë më duke 10 janë regjistruar. Më te për nxënësa femra apo meshkull? Kush është? Kryesisht femrat janë. Kryesisht femra, edhe më shumë ti ka prej këtij. Prej Vuksanit. Prej Vuksanit. Si mjetë për shumë vjetë, kanë qenë nga ti krejt prej Vuksanit. Ati krejt prej Vuksanit. Mendoni që është konsumuar, të themi, kjo fush? Mos po bëhen pak më shumë? Gjithmonë thonë që me rëndësi është me e krye një fakultet. Me qka ka me e fitua buken së është me rëndësi? Për arsye se menimi im është, me gjithë cilë njeri që i flet, e she a ka krye fakulteta, nuk ka krye. Mund është me vrejt, me vrejt, shprejhja e ti, menimi i ti, që ky ka krye fakultet ose shumica e rastet është që është. Vuksan Kalaj është familjar. Para 7 viteve ka humbur bashortën, mungesën e së cilës e ndjen shumë. Edhe bashortja ati Lidja ka qenë profesoreshe kimis dhe ka punuar në entin për shkolla pranë Ministrisë së Arsimit. Vuksani ka 2 fëmijë, një vajzë e një djalë, si dhe një nip dhe mbes. Vazhdon të ligjëroj në fakultetin e mësuesisë me honorar. Edhe bashortja juaj e cila ka ndruar jetë para 7 viteve, keni qenë të themi të njëjtit profil. Njëjtit profil. Sa ju kanë ndihmu, sa keni bashkëpunu? Kem bashkëpunua për arsye se gruaja me ka di frangjishtën, ka di anglishtën. E mund s'kam ditë. Anglisht s'kam ditë. Shumë pak. Gruaja me ka di frangjishtën dhe jem aso. Kem bashkëpunua të njëjtën lami. Njëjtën lami. Jeni prind i 2 fëmijëve, apo? Po. Dhe gjysh i një nipi dhe një mese. Po. Sa ju mungon? Çfarë do të thotë të humbsh bashortën? A shumë. Shumë do të. Të ndron jeta? Plotësisht. Janë rreta. Për shembull, te lëshon televizionin vetëm nuk e këqyr vetëm të las dikush. Domethënë që ata i mungon njerit një shoqni, jeta vetëm nuk është e lehtë, por duhet me përballua ata.
Kam punua, tash po kthehna, Po. kam punua në fakultet me studenta, në laborator, kam majt ligjerata, edhe në gjonë serbokroate, edhe shqipe dej me 80 që i kanë qenë demonstratat, e aty atër në ngroja me ka magistrua, ka marrë. Edhe ne na kanë largua prej mësimit serbisht shqiptar që kanë na kanë largua krejtëve, por kanë punua te unë, edhe sërbët, në laborator, për shumë, ka pasu. Sidomos këta boshnjak kanë ardhur, gati krejt, tuti prej Novi Pazarit e prej këtejnë. Sa ka qenë e vështira ju periudhë për juve? Keni qenë ju ndonjëherë ndoshta në shënjesër të sistemit të regjimit? Po, Miloševićin po menoni. Po. Kam qenë një herë, një gazetar kishte ardhur aty edhe për i Prishtinit, një gazetar edhe kishte shkrua që doktor Vuksan Kalaj deklaron kështu që si të kur gjanë. E aja jam me rana ma dukt, shpifja, që se nisha asë shkom bisedu, asë se kom pa atë njeri. E ki shkrua, veç e një novos të dikura. Atërna kanë parë pe i Beogradit e preja so për me demantua atë të shkrime e zhën, atër bujku e ka pa. Ja jam ka ardhë shumë diçka e ranë në të kohë. Masa nejna na qitën prej sistemit, atër kemë punua privatisht, se i kemë punua në edhim. Si kanë qenë kushtet? Janë punu në për kushte ekstreme, të themi në për shtëpia, në përbodrume, me friga? Me friga, me krejt. Ishte sala e biljardit, aty ishin do tulla, që rrishin studentat, edhe janë aty për shumë ka majtë ligjerata. Do shtëpia private ishte, shumë sakë. Kaloj jo ko, shumë shtirë. Por e majtë me atë. Po i këthejmë tash, kam punua jo vetëm që kam majtë mësim, po kam punua dhe në laborator. Po. Kam publikua punime shkencore. I kam mase 60 punime, botuame, këtu edhe jashtë. Për doktoratur, për magistratur në Beograd kam punua, që ishë në Prishtinë, po kam magistrua në Beograd. Masa nejna, kam punua doktoratura në Prishtinë, kam qenë një vjetë në Ruđer Bošković në Zagreb, kam qenë në Banja Luka, ma në fund e kom mbroj doktorat në Beograd, edhe ma në fund e kom mbroj doktorat në Beograd. Në atë kohë, ishin të rrallë ato që kishin këto tituj. Se këto tituj janë fituar vërtet me një mund, me njerëz të madhe. Shumë. Mendoni që ka ndryshu diçka? Ka ndryshua shumë. Sot fakulteti është ba provimi për mua është kur e dzirëshim atë pletën me 3 pyetja, 4 pyetja, 5 pyetje, shkoshim 15 minuta konceptin, delshim ndrazez, shkumsin, shpuzën, edhe folshim i sahat e gjys. Ja të 3 pyetje, po të pyetje edhe 10 tjera. Ajë për mua ka qenë provim. Ja është e ko majtë edhe vetë provimi. Sot, majtë provimi me shkrim, kopjohet, vehen në vesh domiza që ka janë për me diktua prej jashtit, e krejt ato, të me thanën, Kara vlera, kara nështë jam gabim, po vlera kara. Sistemi, unë jam me atë vjetrën qëto, sistemi i Bolonjes e ka shkatrua arsimin për mua. Pse e ka ban, sistemi i Bolonjes nështë për Amerikë është mirë. Se në Amerikë ekzistojnë që sa dosh universiteti. Por janë disa universitetet e cilat janë të çmuar.
me cilat mundesh me hinë punë çdo kohë. E janë e krye fakultetin edhe nuk mundesh me hinë, s'pranon kush në punë. E te na, për fat të keq, ata që e kryejnë pa merita ata po futën ma parë. Për mua, universiteti shtetënor, fakultetet shtetënore janë ma në nivel që këto private. Për arsye se privatet të na janë gjaja materiale. Në qoftë se studenti i vjetis parë nuk e del në vjetin e dytë, ai se paguat. Se s'ka çka me pagua. Do me thanë, pronari i atij fakultetit, ati i intereson vetëm me krye vjetin edhe me jalon pare. Atërna, ndjeja, ku ndjeja? Në qoftë se është një person i cili ka pare both, edhe i qelë fakultetin që si interesojnë kollat, atër aja muj me kënë fakulteti mirë, e aja muj me kënë. Për të regoj një shemë, në fakultetin e, kur ka dalë në pension një kolegë emi, Indjeri Musa Basaj, ka dhënë kimi analitike, ma pensionar që profesor i kimisë analitike, ka shkuar në fakultetin privat në Prishtinë, s'pëja të regoj se i cili ashtë, edhe mas në qershor, e ka majtë kriteriumin si e ka majtë në kimi, aja është fakulteti i farmacisë privat. Në qershor e ka pajat kriterin si në fakultet që ka punua, edhe me njëherë pronarja e ka qitë, e ka angazhuar asistentin për me i pyet, edhe njëherë për me ilqua për me ja pagua pare. Dhe me thanë, kvaliteti i studimeve të plotësisht ka rarë për mua. Si e vlerësoni, me qenë se vete potencuat, tani nuk punësohet në bazë të suksesit, në bazë të kualitetit, në bazë të përvojës, por në bazë të orientimeve politike, përkatësisë politike, ngjyrosjes politike. Qashtu. Mendoni që është rreziku kësaj shoqërie? Rrezik shumë. Unë e di rastet mësuesat në malësitë, na, që i kom pa studenta. Studentja e mirë, nuk ka mujt me hi, e ajo me keqa që gati as germat nuk i ka dhe i ka hi në punë. Dhe me thanën, shumë gjaj keqe. Dhe me thanë, nuk është për parim, por për kundrazi është gjaja e kundrat. Gjithmonë, shpretaj i ka qëndruar larg politikës. Në fillet e para të punësimit, ai detyrimisht u bë antar i Partisë Komuniste të Jugosllavisë. Por kjo zgjati shumë pak, pasi erdhi koha e pluralizmit, sistemit shumë partijak. Nuk e pëlqen mënyrën e funksionimit të partive. Kur është fjala për parti shqiptare, ai shprehet se para interesit të përgjithshëm kanë vu interesin personal. Bajraktarizmi nuk na lën të përparojmë. Derisa të kacefytemi ndërmjet vetës se kush do të jeti pari i partisë, kështu do të vijojnë punët, është mendimi i profesor Kalaj. Vetëm kam qenë shef katedret. Shef katedret, po. Pa, politikisht, po ju të regoj, ja 5-6 vjetë. Jam fut në parti, por jam fut në parti me zorë, se më deshte më fut në parti. Për arsye se... Ka qenë kushtet, apo? Jo kushtet, por këta që ta kishin vu synin, në ledhjet partisë folshin gjanat pavërteta. Po, edhe... Sa joshin, do të Sa joshin gjanat për me të shkelje, për me të asohe, gjana të asohuna, pa unë koptat, e pratë pun hina për me ju kundërvu atyne shpifjeve që i bashin disa. E kom qenë 4-5 vjetë, 12 vjetë as disa kom qenë edhe në... Parti Socialiste, apo? Jo, Parti Komuniste. A Komuniste të asaj kohë? Ta asaj kohë me tëllet e natën, aty atëna i kem dërqua tanë librezat edhe jenë dalë prej parti. Dhe me thënë, kom shku në parti jo me bindje, se njësit kanë shku në parti edhe për fitime materiale, normalisht. Unë jo, si jam këndër. Si e vlerësoni
situatën politike sot, partit politike, një numër të madh të partive politike, çfarë ju mendoni? Pse kaq numër i madh? Kaq numër i madh është për interesa personale. Çka thot, ka pa thënë një profesor i nderuari i ndjerje, Elvisha Zhaja, rektori i parë i Universitetit të Prishtinës, doktori i parë i Jugosllavi në atë kohë, me 56, 7. Edhe thotë bajraktarizmi me shqiptarëve nëse lënë me përparua. Bajraktarizmi. Edhe këto partit janë si bajraktarizm, tash. Gjithë i cili do me kënë bajraktar, gjithë i cili do me kënë kryetar për interesin e vetë personal. Qëka i lipën gjithë kjo parti në lëqinë sa janë? Në lëci sa janë? Si për ato parti? Tani komuna Tuzit ka fituar, të themi, është komunë në vete, me të drejta të plota. Çfarë mendoni për këtë? Po mirë që ka fituar, mirë që janë bashkua, ka me pas disa punësime, ka njës disa punësime, por i herë duhet me nda teritori komunal i Tuzit. Pa nda teritori komunal, nuk mundën me përparua, se është ujësjelësi, është 13 jullë që i thonë 13 koriku këto vneshtat, është dogana, janë disa që me hinë punë me aso. Dhe me thanën, ata i herë do të më ba. Këto dokumenta që i ke këtu, qëfar janë? Këto dokumenta janë, po ju të regoj, për shemull, Leke është letër, Chemical Abstract Service, në Ohio, i kishim sintetizua disa komponime. Treja, qatë doktoraturës. Pas doktoraturës, ja kom pas nisë, më këtu kom doktoruan këtë jamin, vetëm ishte puna gruaja ime aterna, Dr. Vuksan Kalaj, e pyeta një profesorin Branko Stanovnikun, i cili merret me kimi heterociklike i Ljubljanës. Ndoshta eksperti më i madh në Jugosllavi. Edhe më tha, ja laq për nomenklaturë, për emnin e këtynet, nomenklatura në i thomë, ja laq, tha, edhe unë, kur i sintetizoj komponimet e reja, e nuk jam i sigur që qka janë, u aqoj në chemical abstract, ajo qendra botnore, e cila i regjistron për tonë botë. Edhe unë ja qova, edhe ma këthyre me emna, se si quhen, për gjithë cilën. Dhe me thonë, në këtë njëmi, tash, që kemë zhvillua mashu, ke kur s'ka punua posu. A kemi në heterociklike, në Serbi e Knejna, prej Zagrebit e ke kur s'ka punua. Kanë punua në Banja Luk, edhe në Sloveni. Kam punua vetë, edhe në këtë punë kanë doktoruat e unë 6 vetë. Të gjithë që e majnë kimin organike në Prishtinë edhe në Tetov, Shqip, janë doktorantë të mi, që kanë kryer doktoratën të unë. Kam pas thirrje prej Amerikët me punua për ta. Monsanto, në St. Louis, në Missouri, shko me punua në kushë. Në parë Nina Bracolini, Pse keni refuzu këtë thirrje? Fëmija e vogël dhe vajzë e kisha të vogël dhe ku me shkua tash në Amerikë, thosha. Dhe e në kusova. Profesor, unë jam shumë i njohëse për këtë bisedë, për këtë rrëfim të jetës,
për këto fakte, për këto dëshmi që i dha. Ma që e po kom që tini ju e knaqën me emision se edhe unë kom qef me kënë mirë, po në qoftë se më rëndësi është të rishikuesit tanë të jetë dhe knaqër që nuk dyshoj në atë aspekt. E ka arri unë qëllimin tim, ju e keni arri qëllimin tonë, për qëllimin tim s'dije si i kom qenë me vërtet. Me gjithë të fakte, me gjithë të histori, nuk ka vend për dyshim. Atëherë, profesor, faleminderit edhe njerë, faleminderit që keni dako, faleminderit që ju erdhët në Ulqin për ta realizuar këtë emision. Ju uroj shëndet, ju uroj të keni akoma suksese, me qenë se akoma jeni në fakultetin e mësuesis, jetë të gjatë. Faleminderit, kënaqësi kom pa që kom bisedua me ju, jam ke musafiri ju. Shtot miru dëshiroj edhe unë, në jetë, në familje, në krejtë. Faleminderit. Zot mirë. Miqtë të dashur, kështu realizuam edhe një emision Portreti, këtu në restorantin Kalaba. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar, ndërsa neve takohemi sërish të hënën brëma në orën 20:30. Deri atëherë, mirë veç.